Në kuadrë të 28 vjetorit të krimi të shoqatës qamëria, është bërë mundur vendosja e një plake për kujtimore në ambjentet e shkollës nëndjeqare Abedin Dino. Në këta aktivitet, morën pjesë përfajsues të shoqatës qamëria, përfajsues të bashkisë të qytetit të dursit, si edhe stafi drejtues i kësaj shkolle ka qënë vetë shoqata qamëria, ajo e cila ka propozuar vendosjen e emrit të këti personalitetit të shquar pranë kësaj shkolle. Duke qënë se pas luftës, në këto ambjente, kanë zhvilluar procesin mësimor rrëth 75% të nëzënësve shqiptarë të qamëris, e më pas një pjesë e mire mësuesve të saj, do të ishin shqiptarë të qamëris si Avdul Sulejmani, hajresini Sufi, Bido Ibrahimi, e të tjerë. Kjo shkollë mori emrin Abedin Dino pas një vendimi të marë në vitin 2012 në kuadrin e 100 vjetorit të pavarsis nga këshilli bashkja Agdurës. Adrian Gura, drejtor i arsimit kulturës rinis, sporteve dhe komuniteteve fetare, u shpreset gjdo në zënës që do të jetë piese e kësaj shkolle, do të ndjej krenarin dhe përgjegjesin që lidhet me këto emër të rëndësishëm si që është Abedin Dino. Brezat të tërë që do të kaloj në, në bankët e kësaj e shkollë, unë jam i binur se do të din të kenë përveç kanalisë dhe përgjësin që lidhët me këtë emër. Abidin Dino është një ndër uh, kryo organizatorët e lidhët shqiptarët për Izrenit, ka qenë një ndër vebrin tarët më të rëndësishëm të ideve komptare, i cili arriti të unifikoj faktorin shqiptarë në gjithë hapsiren historike të Shqipërisë, duke bërë njësh edhe shëqata kulturore në Europë, Azia apo dhe në Amerikën e largët. Ndërsa koordinatori i shoqatës qamëria për qartë kundurës, Indrit Hamiti, tregon se është privilegj për të, pasi ka qënë pjesë e grupit propozues në vendosje në emri të kësaj shkolle. Abedin Dino është një fikur shumë dimensionale, ideolog i rilinjës kontare, a që ka konceptuar bashkë me Abdull Frashri në lidhen e prezrenit, konferensën e prevezës, një nga kontributorit kryesor për ruetin e unitetit territorial të Shqipëris, përfajsu një, një dinastije shumë të madhe jugut Shqipëris, e cila bashkë me dinastite frasherlive dhe vlorave kanë, po të thëmi, plëcojnë arealin e kontributorve për ruetin e jugut Shqipëris.